Bashkimi Evropian kushtëzon negociatat e Serbisë me njohjen e shtetit të Kosovës. Këtë fakt e bën media serbe pasi zyrtar të BE-s i ka ndërzuar shefit të zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjurić, kapitullin e 35 të negociatave BE-Serbi. Sipas Verçenje Novostit, në këtë dokument kërkohet me çdo kusht njohja e Kosovës. Një pjesë e insistimit vazhdueshëm të Bashkimit Evropian është përmirësimi i marrëdhënieve mes dy vendeve, deri në qëllimin final, njohjen e shtetit të Kosovës, por dhe antarësimin e këtij vendi në Organizatën e Kombeve të Bashkuara në New York. Aktualisht Serbia është angazhuar në një proces dialogu me Kosovën në Bruksel e ka nënshkruar një sëri marrëveshjesh të cilat ende nuk janë zbatuar plotësisht në terren.